Sondazhi i fundit i Bankës Botërore është një tjetër këmbanj që kujton qeverisë shqiptare se si koha saj në pushtet ka prodhuar korrupsion me të pamenduar. Ndër shqiptar janë 36.1% e bizneseve shqiptare që ankohen se korrupsioni është thyer në oksigjinin e jetës së administratës publike tatimore dhe qeverisë. Shprehet kështu ish deputetja PD Jurita Tabaku në një dalje për mediat. Sondazhi i fundit i Bankës Botërore është një tjetër këmbanj që kujton qeverisë shqiptare se si koha e saj në pushtet ka prodhuar korrupsion më të pamenduar ndër shqiptar. Janë 36.1% e bizneseve shqiptare që ankohen se korrupsioni është kthyer në oksigjenin e jetës së administratës publike tatimore dhe të qeverisë. Qeveria Rama, që erdhi në pushtet me parullën e luftës kundër korrupsionit, sot gjendet në bankën e të akuzuarve të biznesit si qeveria më e korruptuar. Sipas Bankës Botërore, janë 44% e bizneseve shqiptare që ankohen se korrupsioni është një pengesë kryesore në punën e tyre, ndërkohë që 34.6% duhet përgatisin zarfin sa herë që takojnë një zyrtar të shtetit. Në të njëjtin raport thuhet se 93% e bizneseve ankohen se vizitohen pambarimisht nga tatimet ose thriten në zyrat e shtetit. 9 në 10 biznese. Si pas ta bagut kjo situat po bëhet e papërballueshme për bizneset. Kjo qeverisje ku pa tjetër duhet o të paguash o të mbyllesh, o të paguash ose nuk ekziston, duhet të marë fund. Partia Demokratike do t'i ofroj bizneseve jo vetëm taksa më tulta, por një kohësisht dhe një treg të lirë e me konkurencë të lirë. Do t'i apë atyre mundësinë që kohën e shenjë të punës dhe të biznesit të mos t'a kalojnë duke llogaritur gjobat profiqare të tatimeve e as duke paguar kafet për qeveritarët për tendera. Nuk do të ketë mas një zyrtar, as një taksidar në zyrat e biznesit, ku pulla fiskale do të bëjtë mundur që as kusht mos i bezdisë ato në punën e tyre. Ne besojmë të konkurenca e lirë, ne besojmë të tregu i lirë. Ne besojmë të puna dhe ka ardhur koha që t'japim frymë biznesit, të heqim çdo barë dhe çdo barjerë që qeveria Rama ka vendosur e ta kthejmë Shqipërinë në qendrën e biznesit dhe të investimeve ashtu si që meriton. Tabaku shtoi se sipas bizneseve shqiptare taksa e larta, informaliteti dhe krau i pakualifikuar i punës janë barrierat reale për të përmirësuar ekonominë dhe jetën e tyre.